Renaldo, mirëserdhe. Mirëse u gjeta, Bruna. Fillimisht, nëse ke informacione shtesë për sa i përket gjendjes shëndetësore të kreut të sindikatës së naftëtarëve Sokol Dautaj? Zoti Dautaj pak minuta më parë ka lënë spitalin, ai ka shkuar gjatë natës në spitalin e Ballshit pasi ka patur probleme me zemrën, ai ka sëmundje kronike të zemrës, por ditën e djeshme kur un kam biseduar kishte edhe probleme me tensionin, gjendja e tij është përkeqësuar gjatë natës dhe e kanë dërguar në spitalin e Ballshit ku ka marrë mjekim dhe megjithëse mjekët i rekomanduan që ta lindte grevën dhe të mos rikthehej më në grevën e uris, ai ka vendosur që të rikthehet dhe para pak minutash është futur në ambientet ku po zhvillohet greva. Gjendja e grevistëve të tjerë paraqitet edhe ajo e rënduar pasi kanë 12 ditë pa ushqime. Në ditën e diel njëri nga grevistët e ka lënë grevën për shkak të problemeve që kishte edhe ai, për shkak se të gjithë grevistët që janë atje kanë sëmundje kronike pasi kanë rreth 30 vite punë në uzinën e Ballshit dhe për shkak të punës së rënd me kimikate, ata kanë probleme me mëlçin, kanë probleme me mushkërinë dhe probleme me zemrën. Renaldo, ditën e djeshme ke qenë gjatë, le të themi edhe gjatë natës, për rreth rafinerisë së Ballshit, për të parë më nga afër gjendjen e grevistëve. Mund të na e përshkruash? Ata kërkojnë 26 pagat e pravambetura, që ju janë mbartur ndër vite nga kompani që vinë, shfrytëzojnë uzinën për një periudhë të caktuar, largohen duke mos paguar as taksat në shtetë dhe as punëtorët, dhe Ballshi ishte në një gjendje të shkretë, sepse i gjithë qyteti i Ballshit varet nga puna e uzinës. Naftëtarët kanë hyrë në borxhe për dyqanet e Ballshit, bizneset e vogla të Ballshit kanë deri në 8 milion ka shkuar lista e borxheve atje, madje ka borxhe edhe në farmaci, pra e gjithë jeta e Ballshit është e lidhur me atë uzinë. Prej një viti uzina nuk punon dhe Ballshi është i gjithë në një krizë ekonomike. Renaldo, mbetemi pak tek pagat e prapambetura të naftëtarëve. Kujt ja kërkojnë ata? Pasi duket se është e komplikuar çështja në fjalë, administratorit të rafinerisë apo shtetit? Rafineria nuk ka një administrator. Për një viti rafineria është nuk punon, sepse kompania e fundit, Tosk Energy, që ka pasur nën administrim rafinerin, është larguar, ka shpallur falimentin dhe nuk ka paguar punëtorët dhe pagat në shtet. Ata kërkojnë që qeveria, Ministria e Infrastrukturës të bëhet ndërmjetëse dhe të diskutoj me kompanit, pasi si pas tyre ka qenë vetë Kryeministri Rama, i që i ka sjell kompaninë e fundit në Ballsh dhe ka prezentuar si një kompani prestigjoze e cila do të arrijë të zonte uzinën e Ballshit. Pra, ata shprehen se Zoti Rama ka dalë garant kur ka sjellë këtë kompani dhe tani i kërkojnë nga shteti në rastin konkret. Ata kanë fituar edhe një gjyq pothuajse një vit më parë për të marrë 18 pagat e prapambetura, megjithëse ka një vendim të formës së prerë të gjykatës, përmbarimi nuk e zbaton këtë vendim sepse duhet që të shkojë dhe të sekuestrojë asetet e kompanisë, por kompania ka shpallur falimentin, asetet i ka sekuestruar banka. Dhe cili është pretendimi i qeverisë atëherë? Pretendimi i qeverisë është që kjo është një marrëdhënie mes naftëtarëve dhe privati dhe shteti nuk mund të ndërhyjë këtu. Ndërkohë që rafineria është atje, mund të ketë mënyra sipas naftëtarëve për të shlyer pagat e prapambetura, të shiten asetet, të shiten nafta bruto, pasi janë dy tankera të mëdhenj me naftë bruto, të cilët naftëtarët shprehen se nga momenti në moment mund të marrin flak sepse rafineria ka një vit që nuk mirëmbahet. Por një çështje tjetër me punën e pagave dhe të gjyqit të pagave është sepse më përpara ka qenë një sindikat tjetër e naftëtarëve, e cila e ka ndjekur në rrugë gjyqësore çështjen e pagave, i ka fituar ajo gjyqin dhe e ka ndjekur edhe me avokatët e saj, ka diskutuar me përmbarimin dhe më pas naftëtarët nuk patën më besim te kjo sindikat, pasi nuk i dha zgjidhje dhe krijuan një sindikat të re, e cila drejtohet nga Zoti Dautaj, që është një punonjës i uzinës së Ballshit. Është dhe ky problem, pra ajo sindikat ka fituar gjyqin, sindikata e re nuk i ka dokumentat e gjykatës, nuk e ka vendimin e gjyqit që ta ndjeki në rrugë gjyqësore, pra edhe naftëtarët me njëri tjetrin nuk e kanë gjetur dot gjuhën e përbashkët me sindikatën e kaluar dhe gjithë naftëtarët tani janë bashkuar rreth sindikatës së re që kanë krijuar pak kohë më parë. E qartë.